Sipas Ministrisë së Rendit Publik, konfirmohet se Myrtëza Çaushi, i mbikëquajtur Rizani, ka mbetur i plagosur gjatë ngjarjes së ditës së dieshme në qytetin e Vlorës, ku vranë tre vetë dhe një tjetër është plagosur. Sipas kësaj ministrie, theksohet se dia rreth orës 18 në lagjen Pavarësie të qytetit të Vlorës, brenda një lokali privat me pronar Artur Shehun, pasi shkëmbimi zjarri janë vrarë shtetasit Robert Shehu, 30 vjeç, Luan Bedini, 50 vjeç, që të dy nga Vlora, dhe Afrim Rami, i njohur me pseudonimi Luciano nga Bureli. Si pasoj shkëmbimit të zjarrit, u plagosën edhe shtetasit Arben Lana, 25 vjeç nga Tirana, dhe Myrtëza Çaushi. Sipas burimeve të Ministrisë së Rendit Publik, Lala ndodhe në spitalin e qytetit të Vlorës, ndërsa Zani pas mjekimit në këtë spital është larguar menjëherë. Në vendngjarje kanë shkuar forcat e policisë, të cilat lokalizuan vendin dhe bllokuan në cilësinë e provës materialin një automatik, një çantë me krerë automatiku dhe fishek, një sasi gëzojash, si dhe një makinë tip Benz me targ VL 2341A. Po punohet nga ana e policisë dhe prokurorisë për zbardhjen e plotë të motiveve të ngjarjes.